Nikotina është një kimikat në përbërjen e cigareve dhe shërben si një stimulant që mund të blokojë funksionimin normal të qelizave nervore dhe muskulore. Ajo mund të rritë rrahjet e zemrës, presionin e gjakut, madje mund të shtojë rrezikun e goditjes nga infarkti. Nëse je duan pirës dhe e ke të pamundur të ndalosh, duhet të dish se disa ushqime ndihmojnë për ta nxjerrë nikotinën jashtë organizmit tuaj. Ja 10 prej tyre: boronica e kuqe, brokoli, fara gruri, karrota, lakra jeshile, limoni, portokalli, shega, spinaqi dhe gjingjeri.